Strukturat jetimore të Komisariatit të Policisë Durrës, pas një pune të thelluar jetimore në drejtimin organit të akuzës, bazuar në këshyrjen e kamerave dhe inteligjencën policore, kanë bërë të mundur identifikimin e autorit të vënjes së lëndës eksploziv në banesën në pronësi të shtetasit me inicialet IK, ku si pasoj e shpërthimit pati dëme materiale. Nga veprimet hetimore dhe profesionale, administrimi i provave në vendin e ngjarjes, si dhe nga këshyrja e kamerave të sigurisë, dyshohet se autori është larguar me një automjet të marrë me qira në drejtim të lagjes me numër 6. Në vijim të veprimeve proceduriale për këtë rast, u shpall në kërkim autori dyshuar, shtetasi me inicialet FL, i dënuar më parë për ngjarje të tjera kriminale të ndodhura në Durrës. Vijon puna intensive për ndalimin e tij. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale, shkatërim i pronës me eksploziv.